OSB apel për finalizimin e reformës. Ambasadori Borshar thot për Vizion Plus teknologjia e mundshme, por do kohë depolitizoni komisionet. Sot afati i fundit për arritjen e një marrëveshje mes palëve, Ilir Meta kërkon ndryshim të sistemit si dhe zgjedhjen e presidentit nga populli. 2 persona kanë mbetur të vrarë, një tjetër është plagosur në një atentat ngjarja në një hotel në rrugën Lajme, një nga viktimat biznesmen. Numri i rasteve të reja me koronavirus pëson në ulje, 15 persona rezultojnë pozitiv pas testimeve, rritet numri i pacientëve të shtruar në spitalin infektiv. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku për këtë edicion informativ të drekës në televizionin kombëtar Vizion Plus. Ambasadori i OSB-s Bernd Borshar shprehet optimist për arritjen e një kompromisi për reformën zgjedhore. Në një intervistë për Vizion Plus, diplomati mbështet depolitizimin e plotë të komisioneve, pasi sipas tij, vetëm kështu mund të shmangen kontestimet. Sa i takon aplikimit të teknologjisë, Borshar thotë se ky është një proces i mundshëm, por palët duhet të nxitojnë pasi zbatimi kërkon kohë. Zoti ambasador, reforma zgjedhore ka nisur nga viti 2017, është ndërprerë disa herë dhe në janar mazhoranca dhe opozita ulën së bashku për të përfunduar reformën. A ka ardhur koha që reforma zgjedhore të përfundojë siç thatë ju idealisht në 31 maj sot? Well, I mean, you're completely right. It is high time. Keni plotësisht të drejtë. Ka ardhur koha që reforma të përfundojë. Ne si prezencë e OSB dhe si mot rajon nga Varshava o Dire kemi mbështetur këtë reformë të rëndësishme për një kohë të gjatë tashmë dhe shpresojmë të shohim shumë shpejt rezultate përfundimtare dhe të plota, si edhe zbatim të reformës ku të reflektohen të gjitha rekomandimet. Prandaj u gëzuam shumë kur të gjitha forcat politike u mblodhën në të ashtu quajturin këshilli politik për të diskutuar këto çështje. Ende vjoj të jem i inkurajuar që ata të vjojnë punën. U takuan dje, do takohen sërish edhe sot. Jam edhe paksa optimist, pasi për shumë nga rekomandimet tona, ndoshta jo për të gjitha, ka zgjidhje të prekshme, ende të paformuluara qartë, por të prekshme. Më lejoni të theksoj që kjo reformë është jetike. Shqipëria dëshiron të afrohet Bashkimit Evropian dhe reforma është parakusht i BE-s. Shqipëria nuk ka realizuar një reformë zgjedhore për vitin 2012 dhe OSB-u Diri ka bërë me 10 rekomandime. A mbështesni ju një depolitizim të plot komisioneve zgjedhore, çështje e cila është kthyer një prej ngërçeve të reformës pasi opozita nuk e pranon? Yes, you are completely right. This is one of the recommendations. Po keni plotësisht të drejtë. Ky është një ndër rekomandimet për të cilat debati është shumë i fortë. Ne e mbështetëm plotësisht idenë e një depolitizimi të plotë administratës zgjedhore në mënyrë që të eliminohen të gjitha arsyet për dyshim dhe kundërshtim. Politikanët dhe individët e emëruar nga partitë në administratën zgjedhore përbëjnë një derë të pasme të hapur për kontestime. Depolitizimi plot i administratës zgjedhore i shërben interesit të qytetarëve, duke parandaluar marrëveshjet politike në dëm të zgjedhjeve të ndershme. Ka i kërkesë të re opozita që gjykata kushtetuese të shqyrtojë ankimet zgjedhore. Si e shihni ju këtë? Well, this is an interesting debate. Ky është një debat interesant, një ide e re. Është sigurisht më mirë se të mbështetesh tek njerëz që nuk e kanë kaluar vetingun, ku nuk mund të mbështetesh 100%. Prandaj përfshirja e gjykatave më të larta është patjetër një opsion. That's certainly an option. A është realizueshme kërkesa e opozitës për aplikimin e identifikimit biometrik në të gjithë vendin në një projekt pilot për votimin e numërimit? Well, let me first of all underline that now we are touching issues which are not part of the OSCE-ODIHR recommendations. Pikë së pari lejomni të theksoj se tani po prekim çështje të cilat nuk janë pjesë e rekomandimeve të OSBE-ODIHR-it. Kjo është diçka e mundshme. Di 2 shtete pjesëmarrëse të OSBE-s që e përdorin identifikimin biometrik. Pra, në parim është e mundur. Nevojitet konsensus dhe ky konsensus duhet jetë i shpejt, pasi zbatimi kërkon kohë. Si e shihni kërkesën e disa aktorëve politik për ndryshimin e sistemit zgjedhor? Edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Tiranë ka bërë një propozim për ndryshimin e sistemit duke sugjeruar sistemin danez. I have of course understanding and even some. Unë sigurisht e kuptoj, madje edhe mirë kuptoj dëshirën për të ndryshuar sistemin zgjedhor, por kjo ka nevojë për një mazhorancë të fortë.
Për shumicën e propozimeve të diskutuara duhet madje ndryshimi i kushtetutës, pra 2/3 e votave në parlament, dhe për momentin duket se kjo shumicë nuk është arritur akoma. Ky është një diskutim thelbësor me pasoja të shumëfishta, për të cilin nevojiten gjithashtu hapa zbatimi. Por edhe këtu duhet të shtoj se as OSB dhe as ODIR nuk rekomandojnë sisteme zgjedhore të veçanta. A mjafton ndryshimi i ligjit për zgjedhje për të realizuar një proces me standarde sipas OSB-ODIR-it? A i lufton vetëm ligji fenomenin e shitblerjes apo vullneti politik ka rol dominant në këtë proces? Vote buying is a serious problem, sure. Blerja e votës është një problem serios, patjetër. ODIR-i e ka vendosur ndër rekomandimet kryesore. OSB-ODIR ka rekomanduar gjithashtu masa proaktive nga prokuroria dhe një bashkëpunim më të mirë me organet e tjera ligjzbatuese, si policia, për të hetuar krimet zgjedhore. Prandaj na vjen mirë që ekzistojnë ide konkrete për të forcuar rolin e policisë dhe të prokurorisë në këtë kontekst. Tashmë duket se po shkohet drejt një konsensusi. Ndryshimet ligjore, nëse zbatohen siç duhet dhe adresojnë pamëdyshje problemet reale, janë një hap thelbësor përpara sigurisht. Por duhet gjithashtu vullnet politik për të miratuar ndryshime të tilla, si edhe vullnet politik për t'i zbatuar ato me mirëbesim. Pas zgjedhjeve të vitit 2017, ne bëm edhe disa rekomandime të tjera në këtë fushë, si për shembull, angazhim konkret dhe të mirëfillt nga partitë politike për të luftuar praktikat e blerjes së votës, si edhe refuzimin publik nga ana e politikanëve për të pranuar mbështetje financiare nga individ me të kaluar kriminale. Kjo do të ndihmonte në ndërtimin e besimit të publikut tek integriteti i procesit zgjedhor. To build public trust in the integrity of the election process. Sot është prova e fundit për arritjen e një marrëveshjeje për reformën zgjedhore brenda fatit të përcaktuar. Palët do të ritakohen pas dite për të vijuar përpjekjet, ndërsa shtuar presionin ndërkombëtarëve. Dy çështjet që mbajnë peng kompromisin janë teknologjia dhe depolitizimi i administratës zgjedhore. Kanë vetur edhe pak orë nga skadimi i afatit për miratimin e reformës zgjedhore, e palët po e shfrytëzojnë këtë kohë për negociatat e fundit për të arritur një marrëveshje në mbledhjen e Këshillit Politik që do zhvillohet pasdite. Pas dështimit të mbledhjes së shtunës, palët ende po vazhdojnë përpjekjet për të arritur kompromisin. E pjesë e negociatave janë edhe ambasadorët, në mënyrë të veçantë ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim. Dy çështjet kryesore që bllokojnë arritjen e konsensusit janë teknologjia dhe depolitizimi i komisioneve zgjedhore. Opozita kërkon që identifikimi biometrik i zgjedhësve të realizohet në zgjedhjet e ardhshme në të gjithë vendin, por mazhoranca kërkon që teknologjia të shtrihet vetëm në disa zona nëpërmjet një projekti pilot. Nga ana tjetër, për demokratët, teknologjia është e lidhur me depolitizimin e komisioneve zgjedhore, pasi në qendrat e votimit, ku ajo do zbatohet, roli i partive mund të jetë më i vogël. Por megjithatë, përballë qëndrimit të socialistëve për largimin përfundimtar të partive nga procesi i administrimit të zgjedhjeve, opozita pranon vetëm një depolitizim të pjesshëm. Një tjetër çështje që palët duhet të zgjidhin është se cila gjykatë do të shqyrtojë mosmarrveshjet elektorale. Gjykata kushtetuese siç propozon Partia Demokratike apo Kolegji Zgjedhor. Ndërkaq është bërë qartë se për zgjedhjet e ardhshme nuk do të ketë ndryshim të sistemit, pasi mazhoranca dhe opozita kanë deklaruar se sistemi do të diskutohet në një fazë të dytë. Pak orë para mbledhjes së Këshillit Politik, presidenti i Republikës Ilir Meta ka dalë pro ndryshimit të sistemit zgjedhor. Në një postim në rrjetet sociale, kryetari i shtetit i ka bërë apel mazhorancës dhe opozitës që jo vetëm të arrijë një marrëveshje për reformën, por edhe të miratojë një sistem me lista të hapura. Të mos kenë më frikë nga vota e lirë dhe barabartë e qytetarëve të vendit dhe t'u japin mundësi të shprehen, jo vetëm për partitë, por edhe për deputetët që këta të mos heshtin më në parlament dhe të vazhdojnë të ngrenduar për ligje dhe politika që shtojnë varfërinë, e favorizojnë vetëm një grusht oligarkësh që kurrë s'duan t'i japin llogari, shkruan presidenti i Republikës. Meta u ka kërkuar palëve edhe një ndryshim tjetër në kushtetut, zgjedhjen e presidentit nga populli. Një biznesmen 37 vjeçar u ekzekutua në orët e vona të mbrëmjes në ambientet e jashtme të një hoteli në rrugën Lajme. Bujarlika u qëllua me armë për vdekje, ndërsa 2 persona të tjerë mbetën të plagosur rënd. Njëri prej tyre humbi jetën pak orë më vonë në Spitalin e Traumës në Tiranë. 2 persona kanë mbetur të vrarë dhe një tjetër është plagosur rënd në një atentat të ndodhur në fshatin Gjorm të Kurbinit. Një nga viktimat është biznesmeni 37 vjeçar Bujar Lika, i cili u ekzekutua në ambientet e jashtme të një hoteli.
Viktima tjetër është 53 vjeçari Paulin Gjergji, i cili ka ndruar jetë pak orë më vonë në spitalin e traumës në Tiranë, si pasojë e plagëve që kishte marrë. Ndërkohë, i plagosur i Kreshnik Tusha, 21 vjeç, vijon të jetë në gjendje kritike në spital. Nga të dhënat e policisë mësohet se biznesmeni me aktivitet në fushën e transportit dhe të mobilerisë ka qenë në sheshin përpara hotelit në rrugën që lidh Laçin me Mamurasin, kur një person është afruar dhe ka qelluar me armë zjarri. Të plagosur kanë mbetur edhe 2 personat e tjerë. Forcat e policisë kanë britur në vendin e ngjarjes dhe e kanë gjetur të pajetë bujarlikën, ndërsa 2 të plagosurit, Paulin Gjergji dhe 21 vjeçari Kreshnik Tusha, janë transportuar me urgjencë drejt Tiranës. Me gjithë përpjekjen e mjekëve, 53 vjeçari Gjergji nuk ka mundur të mbjetoj dot. Rrethanat e ngjarjes janë ende të paqarta, ndërkohë mësohet se pranë trupit të pajetë të biznesmenit është gjetur edhe një armë pistolet. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë të bizneseve përreth për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen. Lika, i cili njihej edhe me mbiemrin Hasani, nuk është i panjohur për policinë. Ai ka qenë i dyshuar si i përfshirë në vrasjen e Anton Nikës pak vjet më parë në një lokal në zonën e Linzës në Tiranë. 37 vjeçari ishte arrestuar për këtë krim, por pas gjykimit ka mundur të marrë papajësinë nga gjykata e apelit. Ndërkohë, viktima tjetër dhe i plagosuri nuk rezultojnë të kenë precedent penal të mëparshëm. Një shpërthim i fuqishëm tronditi zonën e rrugës së Dibrës pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Shpërthimi ndodhi rreth orës 22:40 të mbrëmjes së të shtunës në rrugicën mes një lokali dhe një hoteli, i cili është në pronësi të babait të Ervin Matës. Ky i fundit ishte një nga personat që u përfshin në ngjarje në ish blok me 1 të vrarë dhe 2 të plagosur. Policia bëri të ditur se nga vendosja e eksplozivit u regjistruan vetëm dëme të vogla materiale në të dyja objektet. Nuk ka të dhëna për shënjestrën e sulmit, por po punohet për të zbuluar autorët e vendosjes së eksplozivit. Uniformat blu sekuestruan edhe kamerat e sigurisë të bizneseve. Rastet e reja kanë pësuar ulje në 24 orët e fundit. Nga testimet, vetëm 15 persona kanë rezultuar pozitiv. Ndërkohë një paciente e moshuar, e cila vuante nga disa sëmundje, ka ndërruar jetë, por nuk është vërtetuar ende nëse ka ndikuar ose jo fakti që ishte prekur edhe nga virusi. Tirana, Kruja dhe Kamza janë vatrat ku në 24 orët e fundit janë konfirmuar 15 rastet të reja me COVID-19, duke e quar bilancin e përgjithshëm të infektuarve në vendin tonë në 1136. Shpërndarja e rasteve pozitive është si vijon: 11 raste në Tiranë, 3 në Kruj dhe 1 rast në Kamës. Nga totalit të prekurve të identifikuar 24 orët e fundit, 11 janë kontakte të rasteve të mëparshme të konfirmuara më parë, si pozitiv, ndërsa për 4 rastet e tjera po vazhdon hetimi epidemiologjik. Ndër rastet e reja të konfirmuara pozitive, 2 prej tyre janë personel shëndetësor. Në 24 orët e fundit janë testuar 35 personel shëndetësor, nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 2 raste. Në spitalin infektiv po trajtohen 31 të infektuar. Është rritur ndërkohë numri të shtruarve në spitalin infektiv. Aktualisht po trajtohen 31 pacient, nga të cilët 4 janë në terapi intensive dhe njëri prej tyre është i intubuar. Autoritetet sqarojnë edhe rastin e vdekjes së një 82 vjeçareje, e cila ka rezultuar pozitive pasi ka ndërruar jetë. Në lidhje me ndërimin e jete të një 82 vjeçareje në spitalin universitar Shefqet Ndroqi, e cila vuante nga fibroza pulmonare, stadi fundit, insuficienca kardiake, fibrilacion atrial, diabet mellitus dhe hipertension arterial, sqarojmë se me gjithë ndihmën e dhënë, 82 vjeçaria ka jetuar vetëm disa orë. Analiza për koronavirus ka rezultuar pozitive pas vdekjes. Ministria e Shëndetësisë vazhdon të apelojë për respektimin rigoros të masave të sigurisë, si higjiena personale dhe distancimi fizik. Në vijim të turit të tij me bizneset, lideri i opozitës ka biseduar me përfaqësuesit e dhomës së tregtisë. Ndërsa ka folur për kontratat e oligarkëve, Lulzim Basha nuk ka thënë asnjë fjalë për kreun e dhomës Nikolin Jaka, i cili është përfituesi kryesor i tenderave miliona euro të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Bashkisë të Tiranës. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka akuzuar qeverinë se dështoi të menaxhonte krizën ekonomike të shkaktuar nga pandemia e koronavirusit. Gjatë një takimi me drejtuesit e dhomës së tregtisë e industrisë, Basha theksoi se kryeministri Edi Rama në votën që të ndihmojë qytetarët e bizneset në këtë periudhë të vështirë, zgjodhi të shpenzojë paratë e shtetit për një grusht oligarkësh.
Por ndërsa kryetari i PD-s Basha, sipas njoftimit të Partisë Demokratike, foli për paratë që marrin oligarkët, një prej biznesmenëve të pranishëm në këtë bisedë, Nikolin Jaka, ka marrë 10 tendera, veçanërisht në sektorin e shëndetësisë. Bashkëshortja Nikolin Jakës, si pronare vetme kompanive AGS SHPK dhe Sorial, ka fituar gjatë viteve të fundit 51 tendera duke i marrë buxhetit të shtetit 12 milion euro. Kompania që ka thyer rekordit është Sorial me plot 42 tendera. Nga ana tjetër, kompania AGS SHPK ka fituar 9 tendera në total, përkatësisht 3 në pushtetin lokal, duke kapur shifrën 1 miliard lek të vjetra, ndërsa në sektorin e shëndetësisë ka fituar 6 tendera me vlerë mbi 3 miliard lek. Në këto tendera, bashkëshortja Nikolin Jakës ka ofruar shërbime të kompanive të saj për ushqim në spitalet e vendit si dhe shërbimin e lavanderisë. Kujtojmë se një skandal me këto tendera ishte ai i larjes së çarçafëve, ku për 42 ditë i ka marrë QSUT-s mbi 300 milion lek, ose ushqimi ofruar për pacientët, të cilët vetë kanë denoncuar si skandaloz në rrjetet sociale. Klientët më të mëdhenj të këtyre dy kompanive të bashkëshortes së Nikolin Jakës janë Bashkia e Tiranës, QSUT, Spitali Traumës, por edhe spitalet rajonale si ai i Beratit apo Vlorës. Banka Botërore jep alarmin se kriza e shkaktuar nga koronavirusi do të thellojë varfërinë në Shqipëri. Sipas parashikimeve në skenarin më pesimist, papunësia në vendin tonë mund të arrijë në nivelin 44%. Varfëria pritet të thellohet më tej në vendin tonë si pasojë e mbylljes së ekonomisë gjatë 2 muajve nga pandemia. Banka Botërore në një raport të fundit analizon se Shqipëria mbetet një nga ekonomitë ku niveli varfërisë në skenarin më optimist mund të arrijë në 40% të popullsisë, ndërsa në nivelin më pesimist në 44%. Bëhet fjalë për persona që jetojnë me më pak se $5.5 në ditë sipas fuqisë blerëse. Rritja e varfërisë do të vijë kryesisht si rezultat i njerëzve në qytete, të cilët punojnë në sektorin e shërbimeve dhe pritet të humbasin një pjesë të konsiderueshme të ardhurave. E thënë ndryshe, sipas skenarit më optimist, varfëria do të arrinte nivelet e vitit 2012 në Shqipëri, ndërsa në skenarin më pesimist ajo do të ishte e barabartë me atë të vitit 2005. Vendi ynë ka një numër të madh të vetpunësuarish, por edhe shkallë të lartë të informalitetit. Këta persona, si dhe ata që janë me kontrata pune të përkohshme ose jo shumë të sigurta, do të jenë kategoria që do të preken më tepër nga varfëria. Ky fakt do të vinte qindra e mijëra familje në vështirësi serioze, të cilat do të ndikojnë në kequshqyrjen apo në reduktimin e shpenzimeve për arsimimin e fëmijëve, dy fenomene që do të kenë pasojë afatgjata në vend. Varfëria do të rëndohet edhe për shkak të remitancave, pasi emigrantët shqiptar me gjaz do të dërgojnë më pak para për familjet, pasi do të cënohet puna e tyre në vendet europiane. Por raporti vijon më tej duke evidentuar se në mungesë të masave të qeverive në përgjigje ndaj krizës, më shumë se 400.000 njerëz në rajon mund të zhyten në varfëri, ndërsa klasa e mesme do të tkurret ndjeshëm. Banka Botërore thekson se gjithashtu do të ketë një ulje të popullsisë ekonomikisht të sigurt, bëhet fjalë për klasën me të ardhurat të mesme dhe të larta. Nesër do të rihapen qerthet dhe kopshtet pas mbylljes afro 3 mujore për shkak të COVID-19. Vogëlushët do të rikthehen këtë herë në këto institucione në masa të rrepta sigurie. Pritja dhe përcjellja do të bëhet nga një edukatore e pajisur me mjetet mbrojtëse që do të masë fëmijëve temperaturën. Fëmija do të shoqërohet vetëm nga njëri prind, nga i cili nuk do të lejohet të futet brenda ambienteve. Të gjitha mjediset dhe lodrat që janë në sasi të reduktuar janë dezinfektuar. Aktivitetet jashtë kopshtit nuk do të zhvillohen. Përsa i përket fjetjes do të ruhet distanca e përcaktuar nga task forca. Një qershori do të festohet në mjediset e zbukuruara për të veçlit, por këtë të hënë nuk do të zhvillohen aktivitetet të mëdha me pjesëmarrjen e prindërve ndryshe nga vitet e tjera. Kryeministri Edi Rama i ka përkufizuar protestat për mbrojtjen e teatrit si një shfaqje e vjedhur nga opozita e cila sipas tij luan loj legjendash duke shitur ndërtesën e rënuar, të projektuar dobët dhe pa unitet estetik si zemrën dhe shpirtin e kulturës shqiptare. Ky është edhe një ilustrim i përsosur që tregon se si informacioni i cunguar në mënyrë të pashmangshme shndërrohet në një gënjeshtër të madhe, shprehet Rama për prestigjiozen Le Monde. Kreu i ekzekutivit argumenton se konsultimi publik me qytetarët për teatrin tashmë të shkatëruar zgjati 2 vjet e gjysmë. Sipas tij, një shumicë e qartë e aktorëve shprehen miratimin e tyre për projektin e teatrit të ri kombëtar. Godina e ri sipas Ramës do të japë një kontribut pozitiv në peizazhin urbanistik të Tiranës në 100 vjetorin e shpalljes kryeqytet.
Pogradeci është në pritje të turistëve dhe vizitorëve, por ndryshe nga vitet e tjera, rezervimet në qytetin liqenor janë të pakta për shkak të pandemisë së koronavirusit. Kjo ka detyruar menaxherët e hoteleve të shohin si zgjidhje reduktimin e stafit. Ndërsa vendi po shkon drejt hapjes totale në Pogradec, hotelet kanë filluar rezervimet e para për periudhën korrik-gusht. Por ato janë shumë më të pakta krahasuar me një vit më parë. Rezervimet të gjitha çfarë kishin për periudhën e sezonit janë pothuajse të gjitha janë anulluar, madje më shumë nga turistët e huaj, ndërsa turistët vendas kanë bërë shumë pak rezervime vetëm për pjesën e sezonit, domethënë korrik-gusht. Rezervimet kanë filluar tani për periudhën korrik edhe gusht. Sezoni siç ka qenë gjithmonë, ndërsa kjo periudha është, siç e shikoni, thuajse bosh. Menaxherët e hoteleve thonë se si rrjedhoi situatës së krijuar nga virusi COVID-19, të gjitha rezervimet e bëra prej turistëve të huaj për këtë sezon janë anulluar. Kjo ka bërë që hotelet e qytetit liqenor të shqyrtojnë mundësinë e shkurtimit të vendeve të punës. Mendoj se sektori i turizmit është sektori më i prekur për sa i përket kësaj periudhe që ndodhemi. Mendoj se do ketë dhe shkurtim vende punës, sepse edhe kostoja është e madhe, pavarësisht se mund të vazhdojë ecuria e biznesit. Pogradeci tërheq çdo vit një numër të konsiderueshëm turistësh për shkak të klimës dhe kulinarisë tradicionale që ofrohet nga bizneset e zonës. Por ky vit për qytetin liqenor pritet të jetë ndryshe pasi të ardhurat do të jenë më të pakta. Prokuroria e Vlorës ka nisur hetimet për vdekjen e 17 vjeçarit i cili u godit nga një skrep gjatë punës në një kantier ndërtimi në qytetin bregdetar. Jaup Begotare i humbi jetën pas ditën e së shtunës në zonën e ujit të ftohtë, ndërsa mësohet se punonte në të zezë. Burime nga organi akuzës bën me dije se po hetohet firma e ndërtimit dhe drejtuesit e saj për mungesë të rregullave të sigurimit teknik dhe punësimit në shkelje të ligjit të adoleshentit. Policia shoqëroi në komisariat manovratorin e mjetit që goditi 17 vjeçarin, si dhe teknikun e mbikëqyrjes së punimeve. Policia e Lezhës ka vënë në pranga 4 trafikantë droge. Të arrestuarit u ndaluan gjatë operacionit të koduar Gjadri në tentativë për të transportuar lëndë narkotike nga Vlora në drejtim të Shkodrës. Në cilësinë e provës materiale u sekuestruan 95 kg kanabis sativa, 11.000 euro, 3 automjete dhe 8 celular. Mjeti tip BMW që po transporton të lëndë narkotike u lokalizua në fshatin Gjadër të Lezhës, i drejtuar nga një 23 vjeçar. 3 të prangosurit e tjerë janë të moshës 28, 32 dhe 50 vjeç banues në Vlorë dhe në Shkodër. Policia po punon për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në rrjetin e trafikut të drogës. Të nderuar zonja dhe zotrin, ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të Drekës në Vizion Plus. Bashkë kemi përfunduar. Mirupafshim.